Ivanov nuk i bie pishman për faljen server, falje e trahtoi përzhinën. Prokuroria Publike Speciale kërkon edhe një prokuror shtesë, gjykata thirr në bisedë aktivistë të tjerë. Nëna me frytin e vdekur 3 ditë në pritje, ginekologët alarmojnë për rrezikim të shëndetit. Pas emisionit edhe unë jam këtu, nis ndërtimi i shtëpisë së familjes Berisha. Kuvendi i Kosovës sërish në sprov, veseli, demarkacioni nuk është në rendite. Autoritetet greke filluan aksionin, nis largimi i refugjatëve nga Idomeni. Vareza në det, në kujtim të refugjatëve sirian. Luftime të përgjakshme në Ukrainë, ushtar Ukrainas të vrarë dhe të plagosur. Mirëmbrëma shikues të nderuar, është kjo magazina informative orës 18:30 minuta. Kryetari Gjurgji Ivanov ka thënë se do të kishte marrë të njëjtin vendim për falje përsëri dhe se nuk i bie pishman për vendimin e marrë më 12 prill. Ai këtë e ka thënë për gazetën gjermane Frankfurter Allgemeine Zeitung. Nga ana tjetër, njohësi i çështjeve të Ballkanit Daniel Server thotë se vendimi për falje është një ide shumë e keqe dhe se ky vendim ka prishur imazhin e këtij shteti. Nuk jam penduar për vendimin për falje, madje do t'i kisha përsëritur të njëjtin për hir të pajtimit kombëtar, ka thënë kryetari Gjorgji Ivanov në intervistën për gazetën gjermane Frankfurter Allgemeine Zeitung. Sipas tij, prokuroria publike speciale është fajtore për atmosferën konfliktuoze që ka kapluar shtetin, pasi që ajo, siç thot ai, po punon në mënyrë selektive dhe po kryen hetime vetëm kundër partisë në pushtet. Ivanov thot se konflikti brenda Maqedonas është punë e forcave të jashtme, të cilët nuk ja duan të mirën vendit. Por nga ana tjetër, analisti për çështje ballkanike Daniel Server thot se vendimi për falje është një ide shumë e keqe. Ai thekson se kjo vendim e tradhtoi marrëveshjen e përzhinës. Mendoj që abolimi ishte me të vërtet një ide e keqe. Abolimi e trahtoi marrëveshjen e arritur dhe anulimi këtij vendimi do të jetë një vendim i rëndësishëm për të gjetur dalje nga kriza politike. Server nënvizon se skandali me përgjimët është një turp i madh për shtetin, por edhe për qeverinë e udhëhequr nga Nikola Gruevski. A gjithashtu thotë se në këto situata zgjedhjet janë shumë të rëndësishme, por ato duhet të jenë të lira dhe të besueshme. Skandali me përgjimet është i turpshëm dhe qeveria e Nikola Gruevski u turpërua para Unionit Evropian dhe Amerikës, por edhe para popullit të Maqedonisë. Kjo është për të ardhur keq, po ashtu nuk më pëlqen ideja që opozita nuk dëshiron që të ballafaqohet në zgjedhje. Mendoj që zgjedhjet në kësaj situata janë shumë të rëndësishme, por ato duhet të jenë të besueshme, të lira dhe të ketë një rezultat fair. Tashmë kur zgjedhjet përsëri do të anulojnë, është shumë e rëndësishme që të arrihet një hapësirë ku do të mund të organizohen zgjedhje, të cilat do të pranohen nga shumica e popullatës si legjitime. Me ndryshimet e fundit ligjore, personat e falur kanë të drejtën që të kërkojnë nga kryetari i shtetit që të tërheqë faljen, por megjithatë kryetari me vetë iniciativë ka të drejtë që të anulojë vendime. Por mesazhet nga komuniteti ndërkombëtar janë të qarta, ligji duhet të tërhiqet tërësisht dhe çdo vendim tjetër vetëm se do të rëndojë situatën politike. Ndërkohë, ministri i punëve të brendshme Mitko Çafkov tha se nuk duhet të kontestohet falja Ivica Ančevski Pukit, i cili është kthyer në detyrën e komandantit të njësisë policore Alfa. Kjo njësi duhet të kujdeset për sigurinë e prokurorëve të Prokurorisë Publike Speciale. Siç dihet, në lëndën tortura Ančevski dyshohet për ushtrim të dhunës gjatë arrestimit të Lube Boshkovskit, por Çafkov thotë se duhet të respektohet prezumimi i pafajësisë. Për ministrin e punëve të brendshme Mitko Çafkovin, nuk është i kontestueshëm kthimi i Ivica Ančevski Pukit në pozitën e komandantit të njësisë speciale policore Alfa. Sipas tij, me këtë vetëm po zbatohet vendimi i qeverisë në pyetjen se a është në rregull që një person i falur të martohet si njeriu i parë i njësisë Alfa. Çafkov u përgjigj se nuk dëshiron të hyjë në çështje të cilat nuk janë të rëndësishme dhe se duhet të respektohet prezumimi i pafajësisë. Nuk dua të predikoj në atë kontekst, sepse të gjithë duhet të respektojmë prezumimin e pafajësisë. Keni ju kryetar partije opozitare, i cili është i falur. Kështu që unë dua në atë kontekst të hyj në pyetjet që nuk janë themelore për rastin konkret. Thjesht zbatimi i vendimit të qeverisë, kthimi në gjendjen paraprake juridike, nuk do të thotë asgjë në kontekst më të gjerë. Ky është vetëm zbatimi i një vendimi qeveritar. Në lëndën tortura, të hapur nga Prokuroria Publike Speciale, Ivica Ančevski është i dyshuar për ushtrim të dhunës gjatë arrestimit të ish-ministrit të brendshëm dhe kryetarit të Partisë së Bashkuar për Maqedoninë, Lube Boshkovski. Ančevski gjithashtu ishte një nga personat e falur nga presidenti Ivanov,
Përndryshe, njësia Alfa, ku komandant përsëri është Puki, duhet të kujdeset për sigurinë e prokurorëve publik. Nga ana tjetër, Çafkovi, emërimin e Primislav Dimovskit në detyrën e shefit të Alfave nga ish-ministri Oliver Spasovski e karakterizoi si shkelje të ligjit për organizimin e qeverisë. Në lidhje me Dimovskin, mund të them se angazhimi i tij ka qenë jo ligjor si komandant njësive policore Alfa. Kemi shkelje të drejtpërdrejtë të ligjit për organizimin e qeverisë dhe sidomos kemi shkeljen të sistemit për ndërtimin e karrierës, e cila është ndërtuar në ligjin e punëve të brendshme. Ministri punave të brendshme tha se përveç reagimeve të tij në cilësinë e ministrit, ai ka qenë i detyruar që më informat në qeveri të reagojë dhe të informojë për gjithçka, për mos e respektimin e vendimeve gjyqësore dhe avancimin jo ligjor të mëtutjeshëm të policave. Prokuroria Publike Speciale nesër do të vendosë a duhet të kërkojë përgjegjësi disiplinore për drejtorin e policisë financiare, në rast se nuk i krijon kushte për të pranuar edhe një prokuror të ri financiar. Nga kjo prokurori gati se një muaj presin plotësimin e kësaj kërkese drejtuar drejtorit të policisë financiare Aleksandar Tërgaçevski. Si që mësohet ndaj tij para 10 ditëve është dërguar vërejtje për blokimin e kërkesës, por nga Prokuroria Publike Speciale nuk bëjnë të ditur se çka do të ndërmarrin në rast se nuk plotësohet kërkesa e tyre. Për bisedë informative në Ministrinë e Punëve të Brendshme është thirrur drejtoria e Komitetit të Helsinkit, Urania Pirovska. Ajo ka thënë se në ka të bëjë me hedhjen e ngjyrës gjatë protestave kjo thirrje. Ajo përmendi se njëci profesori Kallaxhiev e kanë thirrur për bisedë informative. Përmes një postimi në rrjetin social Facebook, ajo ka shkruar se duhet të vazhdohet të hidhet ngjyrë derisa nuk i nxjerrin jashtë institucioneve personat të cilët i kanë okupuar ato. Pas kryetarës së Komitetit të Helsinkit mësohet se edhe aktivistja për të drejtat e njerëzit dhe profesoresha universitare Mirjana Najçevska është ftuar në bisedë informative në Ministrinë e Punëve të Brendshme për nesër në orën 9. Lajmin e ka konfirmuar Revolucioni i Larm, apo gjegjësisht Lëvizja Civile protestoi, nga e cila kanë bërë thirrje që nesër në orën 8:45 minuta në stacionin policor Beko në Shkup, qytetarët të mblidhen për të dhënë përkrahje dy aktivistëve dhe pjesëmarrësve në protesta. Sot është dita e 33 me radhe protestave nga Lëvizja protestoi. Protestuesit po vazhdojnë me kërkesat për heqjen e faljes nga presidenti Ivanov dhe respektimin e punës së prokurorisë publike speciale, nga ku edhe sot ka nisur protesta. Atje kemi gazetarin ton Zimer Jashari. Zimer, nëse dëgjohemi linja për ty. Faleminderit Tevi, po si që sekët edhe ju, tash protesta ka filluar para prokurorisë publike speciale duke i dhënë mbështetje këtij institucioni. Sot është dita 33 me radhë shoqërisë civile, ata kanë theksuar që nuk do të dorëzojnë. E për të biseduar më tepër kemi të ftuar këtu aktivistin qytetar Zemir Mehmeti. Na tregoni deri tani nga shoqëria juaj civile është thirrur në bisedë informative nga Ministria e Punëve të Brendshme. Po, sot në mëngjes dy aktiviste shoqet tona bashkëluftare në ide të njëjta kanë marrur, kanë pranuar kërkesa për paraqitje në polici dhe të dyat kanë vendosur që nesër gjatë paradites diku rreth orës 10 ose 11 të paraqiten në polici për të parë se çfarë. Ne e dim se për çfarë arsye janë të ftuara në polici, është një presion që bëhet, një presion i fundit i regjimit që bëhet ndaj aktivistave për t'i friksuar, për t'i ndaluar në idetë e tyre dhe qëllimet e tyre. Ne nuk friksohemi, ashtu siç kemi shprehur hapur, siç kemi vepruar hapur deri tani, vazhdojmë të veprojmë pavarësisht që policia sa mund të na dërgon kërkesa për t'u paraqitur në polici. Revolucioni i Larëm ka paralajmëruar protesta më radikale. Kur do filloj kjo protest më radikale për t'jen më të qartë për informim? Unë nuk e di sakt kur do fillon, pasi që si që dini revolucioni shumë gjërë është tani më ka edhe ekipin e vetë koordinus. Ajo do të vendoset në koordinim, mirë po nëse pushteti mendon se protestat nuk mund të radikalizohen, atër gabon shumë. Ne jo rastësisht kemi zgjedhur këtë mënyrë jo të dhunshme,
për të shprehur mlefin dhe për të pritur kërkesat tona të plotësohen, por nëse kjo nuk ndodh në një afat kohor shumë të shkurt, ne sigurisht do të radikalizojmë protestat. Unë nuk e di se tash si do të duket ai radikalizim, mirë po ju them se andej do shkohet, nuk ka ikje tjetër, pasi ne më jemi në ditën e 33 në rrugë. Imagjinoni, 33 ditë nuk janë as pak, nuk janë pak, janë shumë, është një mundim jashtëzakonisht i madh. Dhe nuk mund të themi që asë një prej kërkesave tëna nuk është realizuar, neve a i fakt po na inkurajon të vazhdojmë të tje. Pra ti kthejmë edhe njerë përgjigjes konkretisht. Nëse pushteti mendon që me fletareste, me thirje për t'i paraqitur në polici, aktivistat dhe me mënyra tjera represive, nuk do të ndalon këtë revolt, kjo revolt veç dhe të shtohet edhe do të radikalizohet. Faleminderit shumë. Ska u përsem. Ishte aktivisti qytetar i cili na njoftoi me kërkesat e tyre dhe për protestat më tutje. Ndërsa ju njoftojmë se protesta e sotme veç më tani ka filluar nga prokuroria speciale, do nisë drejt qeverisë dhe do mbaroj para kuvendit. Faleminderit Zimer për këto informacione që na solle. Ishte pra kjo lidhje drejt për drejt me kolegun Zimer Jashari, cili ndodhej me grupin e protestuesve të cilët për të 33 herë me radhë mblidhen para prokurorisë publike speciale për të shprehur mbështetjen e tyre drejt kësaj prokurorie. Edhe aktivistit i cili ndodhej dhe u intervistua nga gazetari Zimer Jashari tha se nuk do të ndalojnë protesta derisa të plotësohen të gjitha kërkesat e tyre, edhe pse një pjesë e kërkesave thanë që janë plotësuar. Megjithatë u shpreh se vërtetojmë më saktë dhe fjalët të cilat i tham vetëm pak më herët që një pjesë e tyre janë ftuar për biseda informative në Ministrinë e Punëve të Brendshme, por tha se kjo gjë nuk do t'i friksoj aktivistët e lëvizjes qytetare protestoj. Por ndërkohë që janë mbajtur protestat nga revolucioni i larmë, disa herë ka patur protesta edhe nga lëvizja qytetare për mbrojtjen e Maqedonisë. Aleksandar Dashtevski nga lidhja qytetare për mbrojtjen e Maqedonisë thotë se protestat i kanë ndërprer, pasi që sipas tij me rikthimin e kuvendit dhe me funksionimin e qeverisë është arritur një zgjidhje. Ai thekson se protestat e lëvizjes protestoj janë duke i dëmtuar interesat shtetërore. Lëvizja qytetare për mbrojtjen e Maqedonisë ishte për mbajtjen e zgjedhjeve me 5 qershor, por edhe pse ato nuk u mbajtën, megjithatë u gjet zgjidhje, deklaroi përfaqësuesi i kësaj lëvizje, Aleksandar Dashtevski. Sipas tij, lidhja qytetare për mbrojtjen e Maqedonisë vazhdon të jetë kundër vendimit për falje të atyre që tani më janë raste të procesuara. Kushti kryesor ishte shtyrja e zgjedhjeve. Tani, siç e dim, zgjedhjet nuk do të mbahen. Çështja tjetër ishte ligji për falje. Ne ishim kundër vendimit për falje. Gjithashtu ne kërkonim që nëse nuk krijohen kushte për mbajtjen e zgjedhjeve, të punohet në drejtim të krimit të tyre. Tani deputetët në kuvend i miratuan kërkesat për ndryshimin e kodit zgjedhor, kryesisht në pjesën e listës zgjedhore, që ishte kërkesë edhe e Komisionit Shtetëror Zgjedhor për përmirësimin e gjendjes dhe për krijimin e kushteve për zgjedhje. Dashtevski thot se lidhja qytetare për mbrojtjen e Maqedonisë do të vazhdoj të angazhohet edhe më tutje, derisa të krijohen kushte për zgjedhje ideale. Kur pam se vendi po destabilizohej, menduam të organizohemi në mënyrë që vendi të stabilizohej në rrugë demokratike. Kjo mund të ndodhë vetëm në një shoqëri parlamentare dhe vetëm me anë të zgjedhjeve. Pra qëllimi përfundimtar do të jetë mbajtja e zgjedhjeve të drejta, demokratike, të lira dhe të besueshme. Duke folur për protesta të lëvizjes protestoi, Dashtevski thot se këto protesta po dëmtojnë dhe rënojnë interesat shtetërore dhe ekonominë e vendit. Kur politikanët do të fillojnë të dëgjojnë shkencëtarët, gjithçka do të rregullohet. Porositën kryetarët e Akademive të Shkencave të Maqedonisë dhe Bullgarisë gjatë festimit të përbashkët të shkrimit slav. Midis njerëzve të cilët jetojnë në Maqedoni dhe Bullgari nuk ka probleme. Probleme ka mes politikanëve, ta kryetari i Akademisë Bullgare të Shkencave Stefan Vodeničarov. Kur politikanët do të fillojnë të dëgjojnë shkencëtarët, gjithçka do të rregullohet, porositën kryetarët e Akademive të Shkencave të Maqedonisë dhe Bullgarisë gjatë kremtimit të përbashkët të shkrimit slav. Midis dy akademive nuk ka çështje për të cilat nuk mund të diskutohet, duke përfshirë këtu edhe çështjen e ndjeshme, siç është ajo e identitetit, gjuhës dhe historisë, than kryetarët e Akademisë së Maqedonisë dhe Bullgarisë. Në pyetjen kur politikanët e Maqedonisë dhe Bullgarisë së bashku do ta kremtojnë festën e shkrimit slav dhe a do të hap Akademia Bullgare çështjen e identitetit, kryetari i saj Stefan Vodeničarov tha se kjo është dëshira e tij dhe e kolegut maqedonas.
Iskëm dhe vi kështë slendo të nështë. Dëshire ma dhe jonë është që politikanët të dy vendeve të ullën dhe të dëgjojnë më shumë shkenstarët, sepse shkenstarët janë njerëzit e cilët mund të tregojnë si ka qenë dhe eventualisht edhe të japin mendime se qka dhe si do të ndodhë. Kur të fillojnë të dëgjojnë shkenstarët, gjithçka do të rregullohet. Delegacioni jon ka 6 antar, 4 prej tyre i kanë pasur gjyshërit dhe stërgjyshërit banor të këtyre trojeve. Mendoj se midis njerëzve të cilët jetojnë në Bullgari dhe Maqedoni nuk ka probleme, por problemet ekzistojnë mes politikanëve. Ne kur takohemi, kuptohemi fare mirë dhe mendojmë si të bashkëpunojmë. Ndërsa kryetari i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë tha se çështjet e hapura midis Maqedonisë dhe Bullgarisë duhet të zgjidhen në përputhje me vlerat dhe parimet evropiane. Ne jemi të vetëdijshëm se konsensus për të gjitha çështjet nuk mund të kemi, por me rëndësi është të bisedohet, të shikohet përpara, sepse Bullgaria është antare e Bashkimit Evropian me të drejta të plota, kurse ne jemi vend kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian dhe duhet t'i hapim e zgjidhim këto çështje në përputhje me vlerat dhe parimet evropiane. Ai konsideron se nëpërmjet dialogut të dy akademive do të hapet, siç e thot, dera që politikanët konteste të zgjidhin në përputhje me vlerat evropiane. Përndryshe, ky është viti i tretë me radhë që Akademia Bullgare dhe Maqedonisë kremtojnë së bashku veprën e rilindas Veslavshën, Kiril dhe Metodit. Kremtimi i përbashkët i të dy akademive filloi në vitin 2014 me iniciativën e ish kryetarit të Asham, Vlado Kambovskit, dhe kryetarit të Akademisë Bullgare, Stefan Vodeniçarov. Pas dy shënimeve të kësaj dite në Sofje këtë vit për herë të parë, Niko Qiro është Asham. Në ceremoni në kuadër të manifestimit Maqedonia në nder të Shën Kirilit në Bazilikën San Clemente në Rom, pranvarit të Shën Kirilit u organizuan lutje, me të cilët kryesoi Mitropoliti Tio Motej. Në ceremoni mori pjesë një delegacioni maqedonisi kryesuar nga kryetari i kuvendit Trajko Veljanovski, i cili nga Roma apeloi për bashkim të popullit për interesat shtetërore. Këtë vit Maqedonia për të 48-ën herë me radhë nderon iluministët mbar sloven, Kirilin dhe Metodin. Pritja tradicionale e delegacionit të Maqedonisë në Vatikan në kuadër të këtij manifestimi, këtë vit është mbajtur më 16 maj për shkak të obligimeve të tjera të Papa Franciskut. Ende nuk ka filluar që të zbatohet projekti për pikën e ngarkim shkarkimit të mbeturinave në hyrje të qytetit të Tetovës. Dhe kjo gjë po ja acaron tetovarët e sidomos banorët e zonës përreth. Ata kërkojnë që sa më shpejt të pastrohet kjo pikë grumbulluese, ndërsa nga komuna thonë se po punojnë për zgjidhje të problemit. Kjo është pika tubuese e mbeturinave që gjendet në hyrjet e Tetovës, e cila gati se një dekad është problem për banorët e kësaj komune. Vetëm 20 metra larg kësaj deponie gjendet edhe mulliri i miellit, gjë që tek banorët edhe më shumë ka rritur shqetësimet. Po të duhet shtetit këtë kujdesa të t'i largoj. Na si individ na s'pon bëjmë kurço, ato që i hanë paret, që i kanë paret në orë, nuk e di unë. Ne treve dhe vide tamu, ama... Nuk duhet të jeta qep, por kur do të zgjidhet, kjo që është shëstruar 20 vjetë më parë, por asësi nuk po zgjidhet me të deponi. Më keq nuk ka, por ne nuk mund të zgjidhet me të. Duhet të mbridhin kryetarët e komunave dhe të zgjidhin. Apelojmë që të pastrohet më njerë. Aty afër më njerë është edhe zgjidhë polog. Pra më liri është aty, aroma shpëndat gjithë ndej. Kjo nuk është mirë. Nga ndërmarja publike Tetovës e Tetova, që përmenagjon me këtë deponi, thonë se janë në pritje të miratimit të lokacionit për dislokim që duhet të bëhet nga këshili i komunali Tetovës. Kryetari këti këshili, Hisen Gjemaili, thotë se dhe ata presin përgjigje nga Ministria e Bujqësisë. Ne kemi në procedur kushtet e vendin ku do të jetë e sistemor këtë deponi, pritën edhe përqimi edhe nga ona e Ministrisë Bujqësisë, nga që bëhet fjalë për një tokë që deri tani ka qenë tokë bujqësore, e cila do të shëndrohet në tokë ndërtimore, dhe më pastaj do të thonë do i qasemi ndërtimit të asaj deponie e cila do jetë për me standardet e duhura. Në këtë deponi pothuajse çdo ditë qarkullojnë afër 200 ton mbeturina, të cilat përfundojnë në deponinë rajonale Rosino në Gostivar. Pas protestave dhe bllokimit të kësaj deponie rajonale nga banorët e vendbanimeve të Gostivarit, është thuar se si janë mbeturinave në pikën e grumbullimit në Tetovë. Pas emisionit edhe unë jam këtu të realizuar nga gazetari Zimer Jashari për familjen skamnore Berisha në Gazibab të Shkupit. Këtyre ditve ka nisur ndërtimi i shtëpisë së re të kësaj familje. Krye familjari Harun Berisha thotë se ndihet i gëzuar që më në fund do të ketë kulmbi kokë.
Gëzim tek familja e varfër katërantar që e harun Berishës në Gazibab të Shkupit, pasi që janë hedhur gur themelet e shtëpisë së re. Vetëm një muaj më parë, kjo familje përmes emisionit Edhe Unë Jam Këtu, apeloi për ndihmë për shkak të kushteve të rënda. Herën e kaluar ata na pritën me lot në sy, e kësaj radhe, gëzimi dhe buzqeshja. Po ndihmë shumë i gëzushëm, shpresem sa më shpejt ta kryjmë, e tim majna. Po tash këtu i kemi gri po drumin, tash duhet edhe një sprat me i thonë, edhe me mlu pastaj. Krye familjari Harun Berisha afton edhe humanist të tjerë për të ndihmuar. Na duhet ndihma se tash është gurë themeli edhe duhet më ngritë tërma, ku shka mundësi me në animu. Është mirë, se kemi shumë, në duhen shumë ndihme, se nuk më rinë financimi, nuk mundë me ma shumë menge. E kësha lutë, kush ka mundësi, sa ma shpejt, sa ma shumë, edhe ma shpejt në animojnë, vetë ma shpejt tim më rinë, edhe që me u gëzu edhe në. Shpresoj që ka njërë zëmër mirë që munën me në ndihmu, që me hi për Ramazan edhe Bajramin me bëhë. Thirja për ndihmë nuk mungon edhe nga mjeshtrit që janë kyçur vullnetarisht për të ndërtuar shtëpinë e kësaj familjeje të varfër. Ka nevojë, edhe më shumë ndihmohet, po do të shohëm si mbas kohës, si mbas dashamirëve, si mbas njerëzive të cilët e shohën se me të vërtet ka nevoj për të ndihmë u këti njeri. Familja Berisha disa muaj më parë u këthyë nga Belgjika pas refuzimit të azilit, duke jetuar në një shtëpi shumë të vjetër, në kushtet të mirrueshme dhe pa të ardhura, ndërsa Harun Berisha nuk është në gjendje të punoj për shkak të gjendje së rënduar shëndetësore. Pas publikimin të një tjetër storje në televizionin 21, ginekologët teksojnë se pacientja nga Gostivari është në rezik pasi që ajo tashmë për 3 dit po pret trajtim mjekësor me frytin e vdekur në bark. Nga klinika për ginekologi thonë se rasti nuk është urgjent dhe se kjo pacientë mund të pres. Nazmije Dalipi nga Gostivari mbi 8 orë ka pritur para dyerve të klinikës së ginekologjisë për intervim mjekësor me frytin e vdekur në bark prej 3 ditash. Për shkak të problemit të akut, mjekët e Gostivarit e kanë dërguar në klinikën e ginekologjisë dhe të akusherisë në Shkup, por prej atje i kanë thënë se termini do të caktohet për të mërkurën dhe se ky rast nuk është urgjent. Nazmija është brengosur për shëndetin e saj, por edhe për fëmijët të cilët i kanë lënë të fqinjat. Brëma jo ka qëndruar përkohësisht në shtëpinë e vëllait të saj në Shkup. O ti devkej më tiq në të. Shkova te mjekja am për të marrë udhëzim për këtu dhe ajo më konfirmoi se bebi është e vdekur. Tre mjek më konfirmuan se bebi është e vdekur. Më kontrolluan dhe më thanë, nuk ke dhimbje, nuk ke gjakderdhje e ja të mërkurën. Nuk është kjo normale. Unë prej Gostivarit të vi përsëri të mërkurën. Sa e kam unë jetën e garantuar? Mund të marr ndonjë helmim? Unë kam fëmijë, unë jam nën që vet kujdeset për tre fëmijë. Ginekologu Aleksandr Blazhevski thotë se çdo ditë e kaluar me frytin e vdekur në bark e përkeson gjinje shëndetësore e të gruas. Sa po të konstatohet se foshnja është e vdekur, ajo duhet të hiqet me njëherë. Nuk besoj se ndonjë ginekolog do të pajtoj me mos heqen e frytit të vdekur. Kur fryti është i vdekur, ai fillon të dekompozohet dhe të lirohen toksine. Kjo paraqet rrezik për shëndetin e nënës. Nga klinika për akusherin nuk u përgjigjen ndaj thirrjeve të televizionit 21. Nga Ministria e Shëndetësisë thonë se për këtë rast duhet të flasin ekspertët. Televizioni 21 gjithashtu e kontaktoi edhe mjekën që e ka kontrolluar Nazmijen, Aneta Siman. Sipas saj, sa kohë që gruaja shtatzën nuk ka gjakdedje, rastin nuk merret si urgjent dhe me rrezik për shëndetin e pacientes. Do të ndrojmë tani temë. Ministri për punë të brendshme të Maqedonisë Mitko Çafkov realizoi takim pune me homologun polak Mariusz Bolcha. Në këtë takim u bisedua për krizën me emigrantët dhe bashkëpunimin policor mes Maqedonisë dhe Polonisë. Delegacioni polak gjatë orëve të pasdites vizitoi edhe qendrën pranuese të emigrantëve vi në jug në Gjevgjeli, ku është takuar me komandantin e kontingjentit polak.
Policia greke ka filluar sot largimin e mbi 8000 refugjatëve nga kampi Idomeni, i cili është shëndruar në sinonim të vuajtjeve dhe të mjerimit të refugjatëve të cilët ja kanë mbësyrë Europës në kërkim të një jete më të mirë. Autoritetet greke kanë filluar sot në mëngjes evakuimin e kampit më të madh jo formal të refugjatëve në Idomeni, në brezin kufitar me Maqedoninë, kanë raportuar mediat greke. Rrugët që shpin drejt kampit janë bllokuar, ndërsa në vendin e ngjarjes janë dërguar rreth 400 pjesëtar të njësisë së policisë për intervenim. Një zëdhënës i qeverisë greke përgjegjës për krizën e refugjatëve deklaroi se policia nuk do të përdorë dhunën dhe se pritet që zhvendosja e refugjatëve nga kampi të zgjat prej 7 deri në 10 ditë. Vlerësohet se aktualisht në kampin Idomeni janë të vendosur mbi 8000 refugjatë. Policia greke ka njoftuar se refugjatët nga ky kamp do të dërgohen në kampe të reja të sapo ndërtuara, të cilat do të jenë më të organizuara. Që nga mbyllja e të ashtu quajturit shtek të Ballkanit, i cili është shfrytzuar nga refugjatët për të arritur në Evropë, në Greqi kanë mbetur të ngujuar mbi 54000 refugjatë, kryesisht nga Siria, Iraku dhe Afganistani. Në një varrezë në mes të detit Mezdhe për të kujtuar refugjatat sirian që kanë humbur jetën në det gjatë eksodit nga lufta civile, është simbolika e realizuar nga agjencia humanitare Support Life. Për më tepër ndiqni kronikën në vijim. Deti është shëndruar në një varrezë të refugjatëve sirian. Mbi 4000 sirian kanë humbur jetën duke tentuar ta kalojnë detin Mezdhe. Në kujtim të kësaj, Agjencia Humanitare Support Life ka improvizuar një varrezë mbi det. Refugjatët theksojnë se më tragjike se vetë lufta është rruga dhe deti që përshkruan ata në për rrugën ballkanike. Ata theksojnë se janë detyruar të lënë vatrat e tyre për shkak të luftës së ashpër civile, ndërsa destinacioni është vendet europiane. كنت احلم اني بيوم من الايام اشوف البحر وقد على شواطئه كرهت البحر وتمنيت اني اظل تحت القصف في سوريا ولا اشوف هالمناظر هاي واشوف هالبحر ابني لو اشوفه شاب مثل وردي يعني مستحيل انساه الوان حزبني له قبر وهار عليه واشوفه اوه جانا قرايبينا كثير منهم اللي يريد يقطع البحر يعيش بأوروبا بس صار البحر بالنسبة لنا مقبرة لجميع السوريين أجنسية هومانيتارة ندركمتارة Support Life كان نيسور فوشاتن për të ndimuar refugjatët sirian për të plotësuar ëndrrën e tyre për të arritur në Evropë. Mbështetje për jetë është një agjenci humanitare ndërkombëtare e themeluar me qëllimin thelpsor të punës me komunitetet për të ndihmuar ata që t'i përmbushin nevojat dhe të drejtat e tyre themelore. Ivanov nuk i bie pishman për faljen server, falje e tradhtoi për zhinën. Prokuroria Publike Speciale kërkon edhe një prokuror shtes, gjykata thirr në bisedë aktivistë të tjerë. Nëna me frytin e vdekur 3 ditë në pritje, ginekologët alarmojnë për rrezikim të shëndetit. Pas emisionit edhe unë jam këtu, nis ndërtimi i shtëpisë së familjes Berisha. Në emisionin 10 minuta i ftuar Kastriot Rexhepi, antar i kryesisë së lëvizjes Besa. Ju falenderojmë që përzgjodhët televizionin 21 të informoni me ngjarjet më të fundit. Mirëmbrëmje.